Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë sardo, tani video e për gemi, mirë sardo shqipe të një lojë e re. Ku kina me shku të një hotel i Shrekit, edhe Shreki për na pret me dorë hapur. Po, Shreki është pra, Shreku a i cili, që nga familjaria ime, unë shumë e kom shiku ato. Si dhe mos me atë gomorin e ti që e ko, shumë e kom shirë. Mirë po, kësoj hiri shqipe na ka thirë në hotel, që e ko një hotel qëfar me 5 yje mërë, me 50 yje e ko, hotel matë mirë nuk gjonë. For some reason you have left your house and you have moved to a new city to live. You have a job but you don't have enough money to buy a new house yet. You decided to stay 5 nights at Shrek's hotel so maybe you could afford the money you needed for a new house. Për një arsye po thot, unë e kum lonë shpinë teme, edhe kum shku me një qytet tjetër, ku e kum bon një punë, do me thonë kum hinë punë, mirë për s'kum pas parat mjaftushme për me blini shpitri. Kështu që kum vendos me shku për 5 net, për 5 net me fjet, te hoteli i Shrekit, ndoshta muj me pagu ma lirë aty, për me mujt me bo pare, për me blini shpi. Kështu që, okej, okay. Shreki po më këshyrë, dhe me thonë këku ka këtu në recepcion edhe të nejt, dhe me thonë që kjo Shreki, që shpo më këshyrë vesh, Shreki, pse po më këshyrë kështu më rrullë shumë, Ja mërë se sonë shumë rrullë shumë këtë gjithmonë e ka posë qëtë fëtyrë që shtë, ha? Shreki? Shreki? Hej? Shreki? A mund është me këthy kryt edhe? Okej, okay, është në bylla, okej, okay, do të me full shqipe me Shrekin. Oh, hello there, welcome to Shrek's Hotel, how can I help you? Ky po më thot mu. Mirë se ardhët e hoteli Shrekit, si mu i mjë ndihmu? Hi, can I get a room for 5 nights, please? A mu i me marrë një dhomë për 5 net. Klutëm. Sure, we have an empty room on the second floor. Po, e kena një dhomë të lirë në katën e dytë. Falem diri shumë Shreki, që ma dha të katën e dytë e posta një dhomë të lirë. Dhe me thonë, Shreki! O, qish po këshirë sa frikë shumë. Shreki, boy, boy! Shkona të katën e dytë. O, gëmaris, qenë ka kjo këtën, ha? Gëmar! Ku e ki Shreku ndi, ha? Ku e ki Shreku? Ku e Shreku? Pse t'ka varë të Shreku? A, mos t'ka mbyt. Mos t'ka mbyt Shreku këtu, ha? Mos je i gjalti. Fal! Mos je i gjalti. A vesh kryt t'ka lën trupin t'ka... Jo, është vesh një plastik. Okej. Okay. Qa ke aja atje me t'ziz? Qa ke mëre që tu dishka... që tu pat dishka? Që tu pat dishka? Jom shumë i zigur që tu ka pos dishka. Une jam, mos tani. Këtu për mu mshil do lapi, këtu për me blinesen me pi, okej. Ku e kam dhomë në time, që tu? Okej, që tu po tu ka me fjet. Okej, me pushu pak. I need to go to toilet, firstly. Duhet me shku në toilet para se me fjet, po thët. A pe gojen që a ke hunger në esenset? Shkom grën, asë gjës, më ka thonë Shreki. Excuse me, where is the toilet? Ku është toileti? Toileti është në derën, në honën e mojt tonën. Në honën e mojt timën. Okej, okay, pe di që tu. Oh, okej, okay, këtu është toileti. Let's go, ajde e bojna. Okej. Okay. What the? Që kjo nuk e efekti jem, efekti lujës. Që shë kjurë ka. Mazi shqipe, Shreki gjithë mund kur tonsh duke qesh, onsh puna mirë. Shreki nuk bën me bon nërvëz, që shë ka bon nërvëz dhe imbreti, të filmi vetë qërë këtu saj bukur është. Shikania ftyrën, po shikania qafën, shikania fytin sa trashe ka. Po i bukur është, shikania vesht, shikania bukurin e ti natyrore, një bukuri shumë të pasër, Ky kishkue për president ma shumë edhe për mbret mu bon. Kështu që edhe dashurin që e ka për Fionën, as kusht tjetër nuk e ka. Kështu që tash mujna ndoshta me fjetna. Okej, okay, nota e parë. U kry nota parë, tash po vjen nota dytë. Dhe me thonë nota dytë, onsh që unë erdha pet pi punës. Tash erdha pet të utili jenë. Kështu që ta përshëndesim ma peqorikin. Hey, welcome back, what were you doing today? If you don't mind me asking. Hey, qa bone, qa ke bon sot po thot, që se nuk të pengen me të pyt. Just working hard on the new job I've got, there is not a lot left to buy my new house. Hiq, këm qenë pun ti me këm punu, duhet me bon pare për me blini shpi të re. Nice, by the way, I have some cleaning stuff to do that I don't have time to do myself. Do you like to help me with it and get paid for it? A më nëshme më një mund i shka po thot me pastru, eh?
Edhe unë të paguaj, po thot. Shreki, me të pastrua, unë me të pastru ty vendin këtu. Ça po më zënti mu? Ha? Unë ku marr këtu me fiet, me pushu, me shkon punë teme, e ti me këtë fytyrën tonë këtu më thon mu me pastru. Mirë, po mazi po folish për pore. Yes, please. Han ku marr, a ke po? Ha, po më pagun, pronari yt, po më pagun shreki. Tha të paguj, tha, me ma fshin, tha, vendin. Kështu që tha, është fshin sa që tu brenda gjindët. Oke, okay, qeku është. Shure këtë vendin këtu këtë shpota e posa kjo. Mirë, qeku është fshin sa, po nuk pëmerë. Më ka thonë njëherë duhet ata farë pakjeta mi qute pusht. Aha, jo mëra i ko pusht i ko ka ndosht nalt mi prun. Se jem abit që am tha kjo, qëto boksat duhet mi aqy nalt. Që e pas kam prun këtit e hoteli vetë që e ka hotelin me 50 yje. Mi a prun këta si paketa që i ka. Edhe mi a vendos të veni vetë këtu. Okej, okay. Edhe dy copa. Edhe këtë dytën e lojna që tu. Na ka jet edhe e fundit. E treta. Që që shkojnë edhe tretën me marë. Edhe i thujmë shrekit. Ho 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 ho, kena bo pun të miru shreki. Shreki, kena bo pun të miru shreki. Okej, okay, që e treta. Edhe e fundit. Edhe shreki ka me na pagu neve. Normal duhet edhe mi pastru pastaj. Ja lojna boksa që tu tash. Shkojna edhe i thojna ati që e kena kry. Se nuk po bon këtë fshinë se me marë. Ja kena kry shrekit. Shreki, ta kena kry. Well done, go and sleep now. I'll pay you tomorrow, good night. Po thot, shko flet, të paguj nesër po thot. Pse nesër, unë sot po tu me pagu. Qo në shkështu, a je normal. Ok shreki, para se me shku nalt po thot me shku në toilet njëherë. Ok. Okej, okay. Let's do this. Okej, okay, tash mujna me shku me fjet. Edhe me fjet rëhat. Notën e mirë gomar. Notën e mirë shreki. Edhe shkojna në gjum. Të shtrati ju një bukur. Edhe ja fusu në gjum. Tash është nota e trit. Shrek, qka po bën? Shrek, shreki më ka ndolë në ndër. E kum po shreki në ndër. Nota e tretë në shtash. Okej, okay. Shrek, welcome back, how was your sleep last night? Qysh ka qenë fjetja ju të mbroma, ke fjet mirë. Mirë ku fjet vishtë kum po në ndër. E ke këthy për mas kërytë. Më falë po thët që e do gjova këto. E kam në një punë për ty sët. A mund është me pastru të i letin po thët sët. Edhe e kum ditë qa po më thët. A pet kena mja pastru të i letin tash. Me marë fshinsën. E, që ku është ke fshinsa. Edhe duhet tash me shku pusht. Edhe mja fshin vendin. Mas poj të i letin mja fshin me këtë fshinsën duhet. Edhe pas taj nuk e di. Ndo shta dhomat e tjera. Ok, shreki. Let's go. Ajde. Edhe tja pastrojna. Ok. Ok, ja kena pastru. Tash kojna me pa. Shreki nuk është. Shreki nuk është këtu. No, nuk është e mundshme. Shreki nuk është këtu poshtë. Ma kalon një qelës. Shreki nuk është këtu. Shreki. O Shreki. A ke shkue me pastru edhe ti me mu apo ke dal jashtë vendit? Okej, okay, këtu e kena pastru. Nuk kena mo dishka me pastru. Që që tash, na duhe shqipe drejta me shku me fjetë, se zbëse që kena na isen këtu me bon. Okej, okay, ja fusëm gjumë. Okej. Okay. Run and don't look behind you. Vrapo po thot edhe mos këshyrë mbropa. Pse që ako mbropa? Pse që ako mbropa mërë? Shrek! Shrek, ja pet më ka dol në ndër. Shrek, kam punën e me ty tash. Kam punë Shreki me ty tash. Kështu që une nuk e di pse po më del ty më në ndër. Gomar, nuk e di pse Shreki jo të më dol më në ndër. Ku je? Shrek, te je të më dol më në ndër. Kem ke njek në për koridor më ke njek. Pse? Pse je të më dol në ndër? Ku shjeti? Mos je na i magjistar Shrek.
është vonë, po thot, pse je qiu kaq vonë? Po mendoj në ora 1 të natës. Po tim ke qiu se ku po një ëndër të keqe. Po e ku po një ëndër të keqe. Edhe tim ke thon dje me pastru toiletin mirë, po s'ku shumë me të gjithë ty dje. Ku je kon? Pi thëm këti. Po më thot, "Oh, ku pas pun pak, e ku shiku toiletin shumë i pastër ka qenë. Bravo që ke pastru." Shka pushat tarë, se onë shumë vonë, po thëtë. Po thëtë këm posë punë dje. Okej, okay, pëllojnë a që ashtu me tonën. Shka pushat. Që ke shajja nuk ke që tu. Ku që ka qitë këtë shajja në këtu nuk u konë që aty. Gomar, ti mirë i ki punë, Gomar. Shumë mirë i ki punë që nuk ke të e posë e qanë të mbo më shriki. Kësi hotel. A, oh, zëtë, s'këm po kësi hotel na i herë. Okej, okay, ja fusëm gjumë. Ok, është nata e para funit, shipe. Nata e katërt. Nata e katërt. Nata e katërt. Amo, që ka Shrek i kështu që për më këshirë nervëz? Shrek? Pse je nervëz, kështë ka po nervëz? O, oh, që drita që shpo bëjnë. Ej, Shrek i që të sov, lo. Kumë pa i gare prom. Ti e dinë se une të hotel lytë knoqë në mosh hotelin. Ma i mirë që ja kumë pa në jërë. Edhe... A është gjithë shka mirë për thëmë? Are you okay? Yes, yes, everything is okay. There's just a small issue with light switch will be fixed soon. Këtë gjithë shka është në regullë, veshë kam një problem me dritat, po thëtë, nuk po bëjnë dritat. A mu i me bunë në esen për ty sot, për thëmë këti? Jo, po me nej, po, munësh. A je afriguash nga gjaku? Afriguash munë nga gjaku? Po, friguam me bo, me po. Po menej, në gjokin tem me po, po. Gjokin tën. Po, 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 friksuam. Pse po pyt? Shka po dhët me refshinsen edhe pastroje toiletin. Nuk e di Shreki, on të mështin shipen dyshime. Që po më thët a friguash nga gjoku. Nuk e di që kanë të tash me thonë. Shreki, për qëfar fjale e ki? Ok, nuk ka Shrek i mirë, është të më këshirë shtrajmë, ato të tash me më rej, e adhë për më thëtë shka me pas të... What the f*** is going on here? I should get the hell out of here, no! Qka po ndodhë këtu, duhet me ikë ma shpejt për thëtë për këti hotelit? Shrek i e ka mytë një njëri, ba, parla, pa, pa, pa. E ka mytë të kënë Shrek i. Oh, shit! Oh! Oh, what the? Shreki! Shrek! Ku jam? Mos më thuj që jam të backroomsat. Qa ki Shrek? Nuk i di qa ko Shreki. Shreki? Let me fuck go you fat green! Mle me ik pithëm ka ky ven. Oj trash, oj gjelbër. I'll let you go if you win my challenge. Collect 40 chip for me, else I'll make a regatta of your skin. Kno po thot me shku pi këti venit në qëse e kryn challenge-in tim. Merri po thot 40 chip, edhe t'lo me ik po thot. Për nërëshe po thot t'arrije pi likuren. I ki afat një minut. Shrek! Lëvizë e bëthën po thot se për nërëshe t'mys! Okej, oh, 40 chip, let's go baby, let's go baby! 40 çep, 1 çep. Okej, okay, çepa tjetër, 2 çepa. 3 çepa. Oh my god. Oh my god. Okej, okay, 4 çepa. 5. Oh my god. Çan dull qose si marr kreta. E di çka kam ndodh. Shrek i kam më njëk për mas mu pastaj 100%. Ose kam më uplojan. Okej, okay, 28, 27. 26, 25, 24. Oh my god, okej, okay. Duhet këtë qepët mi marë, që i shënë në përtok. Nuk i di, a i ka marak, i pos ka marak shumë qepët ky. O zët, se pos na dit që Shreki i ka marak që ka shumë qepët. Ta kisha dit, i kisha pregatit, ndaj sen, do shta Shrekit. Shrek, kisha pregatit, i shka me hung. Okej, okay, 00, u ka po ora 00, on shtu mnjeka. U ka pon 0-0, edhe 10 qip i kam i marë. A o të mdjeka?
Oh shit! Oh my god! Oh my god! Një, dy, e gjys, Kristo! Oh, mas meje! Oh, shit! Oh, shit, Shreki, ku ka bu Ultra Instinct! Oh, my God! Okej, okay, edhe shtop qep kom i mor, nuk pe kthej kryt për mas. Nuk pe kthej shi pe kryt për mas, heq. Se e di qek, o, oh, apet në qatë venin e njejt. Okej, okay, edhe 5 ship kom i mar. Okej, okay, dhe me thon, edhe 5 ship kom i mar. Besej se është me një vend tjera ka qëtu. Okej, okay, edhe kjo është të vrapu shumë shpejt, është të vrapu, ozat. Edhe 5 ship kom i mar. Dhe me thon, kur po qkoj kanë minutat, nuk ko ka që pehup ke lojen. Po, dhe me thon, mas që kash minutave, po të vin ka ky. Okej, okay, i kena, o, oh, zët, okej, okay. 4, 3, o, oh, këtë më kop, edhe 2 qep, oh my god, edhe 2 qep kena mi marë, o, oh, ku ka këta bekrumsat, oh my god, 2 qep, oh my god, oh my god, 1 qep, 1 qep shipe, qepa fundit, oh, yes, yes, qepa fundit shipe, you survived, kesh putu po thët, bravo të koft, ja ke dal mbon, ja ke dal mbon. Ok, që kjo kon fundi kësaj videos shipe, se kum prit që kjo loj e shrekit kom kon aqe frikshme, mirë po të gjysha kina dal, shrekin shumë e du mirë po që tu më paska friksu shumë shreki. Se kum prit pasha zotin që kom kon që ka që frikshme kjo loja e ti mirë, po si të qefte kina kry. Që se ka përqyshje për kjo loj, më sarrani si gjithmonë, me bon like, me komentu që është me modhe, më sarrani me bon subscribe. Juroj zotin dhe shpasoj i fat lumë të shenë dhe gjithmonë të një ju i mirë pofshim, të shemi shumë shpet në video të rashevi, mirë pofshim.